Dersën që ka e kina për para neve, dhe thëtë temën e ka qëndrimi që ndosh ndaj tjetrit, apo me përkthyna këtë gjuhën tonë të cilën, inshallah, do ta morëm vesh më mirë, mendimi i ehli sunetit ndaj grupacioneve tjera. Po, duke pas parasysh se e kemi këtë përma mesatarinë, s'kena dashtë apo tënë me përmenë bashkë kështu pak ma ekstrem, apo tënë e kena bo një titull pak ma të letë. Shpesh hera apo tënë në për libra të cilat i keni ledzu të rritash, e keni vrejt një hadith të pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, në të cilin hadith pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem ka para lajmru se çka ka mu bo me umetin e vetë. Ashtu që pejgamberi në këtë hadith ka shpjeguar dhe ka thonën se qifot janë ndonë 71 firka, apo 71 grupacion, ndërsa krishtert në 72, ndërsa na muslimant kena me javë te i kalu atinve, përso edhe për njanë, 73 kena më bo, a e kemi qartë. Ki hadith i madhi pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem, në qetë në shesh, një prej mucizeve të pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem, i cili dhe tëtë, hala para që me ndodhë këto gjona, ja ka bo me dije se qka ka me ndodhë me umetin e tina sallallahu aleyhi vesellem. Po ashtu, në hadithën e pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem, ashtë përmen se kush jeton pas vdekjes së ti, do të shohë shumë përçarje dhe qudira. Qështu e ka përmen pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem në hadithën e tina se kush jeton mas pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem, ka me pa do të thotë fitnet mloja, të cilat fitnet mloja do të thotë veçmo ka ndalë qysh në atë brezin e parë, në brezin e gjeneratës e artë. Edhe kësi loj hadithe të pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem ka shumë, po na do të thotë po i përmendmi që ato që ka zakonisht ma tepër janë na përqitapë edhe ngohën na përderse edhe të cilat do të thotë i keni ndëgjue shpesh herë. Të gjitha këto hadithe qesin në pamje mucizën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, por pejgamberi alaihi salam në haxhin e lamtumirës sqaroi shumë gjëra, ndërto tha se pas vetit po ja vlon Kur'anin dhe Sunetin tim. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në haxhin e lamtumirës ka dashur me abon me dije shokëve të vet se edhe pse do thot ka me pas kësi lloj trazira, do thot unë po ju vlon një çfarë ilaçi që në ato trazira çish me ditë do thot me u gjetën edhe me i te kalu do thot këto probleme. Edhe atëherë do thot i kam lidh këtë sahabët, janë kanë 100.000 sahabe, do thot 100.000 sahabe, edhe ka marrë një hutbe të cilën hutbe do thot shumë prej muslimanëve e kanë të ngjitur në për shtëpia tona, i thojnë hutbja e lamtumirës, në të cilën hutbe do thot i ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjonat kryesore dinit. E një prej atinëve çka ka thonë, pe avlon ka thonë dy sene mas vetit, librin e Zotit edhe Sunetin tim, të cilat janë të qarta sikur çka është hana 15 natën. Ha? A ke po të thotë kur është natë edhe është hana 15 që e rëmullak, edhe pse është natë, ajo hana të thotë qaqë shumë qartë do këtë dhe shifët, sa që të thotë nuk mundet kërkush me deviju apo me humbën. Me këto, ne ka bo me dje për nga mërë sallallahu aleyhi vësallem, edhe pse pas ka me pas për qamje, pas ka me pas grupacione, edhe në hadithin tjetër të cilën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka mbledh shokët dhe ja ka vizatuar një vij në shkretin e pastaj e ka bën disa vija e më në fund e ka vënë atë shkopin te funi i vijës e ka thonë ç'kjo është rruga e drejtë ndërsa un jam krye të kësaj vijës. Kush e pason kët vij do thotë e ka pasur do thotë sunetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Të gjitha këto na japin një sen me kuptu qka, edhe pse dhe thot ka lajthitje, ka dhe thot devijime, ka sene, a i cili don me ndjek rrugën e drejt, edhe a i cili don dhe thot me u gjet të haki, haki dhe thot ashtë prezent të këtërtin ditën e gjikimin. Shpesher parashtrohet pytja pse pra me ardhë të këtërtit e këto devijime, apo pse me ardhë të këtërtit e këto lajthitje, apo pse me ardhë të këto keq kuptime. Një prej sebepeve të cilat do thot e përmendin dietarët islam çka është, pas vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sahabët e tij e zgjeruan shumë shtetin islam. Do thot, minjëherë pas i ka vdekur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sahabët më nuk kanë flet, po kanë menduar që këtë emanet,
të cilin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ia kalon në supë sahabeve, çish mja përcjell çetër kujna. Do thot nuk e kanë ndrujt veç për veti, por kanë menduar do thot kët emanet çish me përcjell të tani kush tjetër. Për atë arsye do thot sahabet janë kanë të preokupum me çlirimin e vendeve të cilat janë kanë në kufi afër tyre. Për shka që për mjo afrua popujve tjerë shpëtimin e dunjojës edhe mja siguru atinve shpëtimin e ahiretin. Ashtu që kufit e ti në kohën e Othmanit radiallahu anhu dhe thot halo pa u bojë 30 vjetë mas vdekës për nëmbirë sallallahu aleyhi ve sellem kanë arrit tek tërtin Kiprën e Sodit dhe thot si ta rokës funin e Turkijës edhe Kiprën e pedinim o ku ashtë kanë njëna onë ndërsa ka ona tjetër kanë shku tek tërtin Jemen dhe thot pinë Kiprën tek tërtin Jemen. Ndërsa ka ona tjetër kanë mri dhe thot tek tërti në Afrikë, dhe thot e kanë shliru Egjiptin e Libijin e dhe thot këto venet tona sot ku janë të muslimanve, edhe ka ona tjetër kanë mri dhe e kanë shliru dhe thot edhe Persien kanë mri hemene se tek tërti në Afganistanin e Sodit. Dhe thot shumë ashtë për hapën dhe thot shteti Islam. Me zgjerimin e kufive pas vdekjes së gjeneratës së artë në Islam filluan të fusin edhe mendimet të popujve dhe fiseve të cilat e përçafuan islamin, por nuk mundën ta kompletonin dhe të futen në islam të pastër siç ishte në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do thot me këtë shpejtësi të madhe të hapjes kufive, plot njerëzit do thot kanë hin islam, ama kur kanë hin islam, normal apo thon se shumica e tyre nuk kanë mujtën me pa një islam, sikur që e kanë pas sahabët për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, por kanë mujt pjeshtrish. Do thot me i kuptu disa gjona pishokët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ama shumë se ende masenena ju kanë mbetën ato të mëshme të adetet edhe traditat edhe mendimet do thot të cilat i kanë pasën më përpara. Ashtu që kjo është një hapi sebepeve që kanë hyrë do thot mendime të lloj-llojshme në këto grupacione të cilat do thot veç i ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Tjetra çka është? Tjetra është apo thon se kur është bën zgjerimi i kufive edhe disa prej njerëzve të cilët kanë pas një frikë, ndoshta janë paraqiten edhe si musliman të rrenshëm, apo më mirë me thonë si munafik, se nëse e shohim për shembull surën e dytë në Kur'an, suratul Bekare, ajetet e para miniherë kallëzojnë për grupet e njerëzve. Edhe kallëzojnë më pas për grupin e besimtarëve, po më sonena për grupin e kafirave, edhe më në fund do thotë përfundohet me çdo ajetet e para të surës Bekare grupa e munafikëve. E munafik çka janë? Munafik do thot janë ata të cilët përpara njerëzve paraqiten si musliman ndërsa mbrendinë e tinve e kanë do thot kufrin edhe e kanë do thot devijimin. Edhe këta do thot këtë kufër, këtë devijim janë mundu do thot që me futën në mesin e kujna në mesin e muslimanëve inshallah Allahu dhul xhelal na ruan prej tinve. Ashtu që në kohën e shokëve të tij duke keç kuptuar ihtilafin të cili është prezent qysh në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe në kohën e shokëve të tij, disa prej muslimanëve të ri morën guxim që të polemizojnë edhe atë në çështje madhore për të cilat nuk lejohet polemika në to. Por mosdia dhe ignoranca e shpeshherë edhe epshi dhe nifaku e bëjnë punën e vet e për fat të keq prehje e kësaj janë muslimant e dopt dhe të pa informuar për fen e tyre. A i kemi qartë tërë qëto. Dhe thotë, qka dhe me thonë kjo? Kjo dhe me thonë se kur shteti u hapë, edhe njerëzit dhe thotë hishin me të madhen fe, edhe i pashin që edhe në mesin e sahabeve dhe thotë ka polemika dhe sene, disa dhe thotë i qlirun atë rrypin e vetë, edhe janë nisën edhe ato me bo polemika sikur çka bojnë sahabët duke mos e mat vetë vetin me ka me shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ose duke mos e mat vetë vetin me shokët e shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Se dikush ka drejt me bo polemik, ama është ehel për çat punë. Ama dikush nuk ka drejt me bo polemik për atë arsye se nuk është ehel për çat punë, do thotë nuk është kompetent për çat punë. E këto polemika do thotë janë kon prezent edhe në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pse? Për atë arsye se pejgamberi ka folur në gjuhën arabe. Po kur ka folur në gjuhën arabe, shokët kanë folur pashtë në gjuhën arabe, kanë pas do thot kuptime për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me dy lloj kuptime. Po përmendin një apitinve, do thot në luftën e Hendekut,
Pasi që është kryjë, do thot, lufta e Hendekut, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka orë në xhaminë e tina, edhe kur ka hinë, do thot, në dhomën e tina, duke dashtë me heken gjybën apo mbrojtësën, do thot, hekurit të cilën, do thot, e ka pasën, ka orë Gjibrili i ka thonën, ti po e hek, do thot, këtë mbrojtën, ndërsa ne me laqët halal nuk e kena hek. Atëherë e ka kuptu, do thot, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam qëllimin e Gjibrilit çka është, se po lipi tina për me shku edhe me i rrethukue jahudit, qifotet të cilët do thot janë konën aleat të mushrikve në luftën e Hendekut. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam del edhe ju thot shokëve të vet. Kur kush mos ta fal i kin dijen përveç se në filan venin, Benu Kurajdha. Do thot, kur kush mos ta fal i kin dijen përveç se Benu Kurajdha. Edhe nisën shok, qashtu qysh janë të armatas hazër për me shkuë. Ama prej, xhamis pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, tani Beni Kurajdha ka do thot 7 kilometra. Dërsa 7 kilometra, për sa mund është me hecë për një sahat. Edhe mrena qatina një sahatit, ka hinje do thot vakti i akshamit, a kemi qartë. E disa prej shokëve pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka thonë këshire dili përëndoj. E sa s'ka përëndu, do thot dili, ta falë në i këndijen, edhe masënina të qkojnë atje. Ndërsa disa prej shokët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka thonë, ja, na s'pe falë me hiqë, po kur të mërinë atje, atje kena me falë se pejgamberi na tha neve që mos e falë në i këndijen përveç se Benu Kurajdha. Kur kanë mërinë, do thot atje, dy lloj mendime, disa që e kanë falë, disa që nuk e kanë falë. Këto që e kanë falë, e kanë arsyetue mendimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam duke thonë se pejgamberi ndoshta e ka pasur për qëllim që mos dvonohemi, që sa më shpejt me mërinë atje. Ama vakti erdhi, çdo kur erdhi vakti, do thotë bin këtë punë qera, namazi është i pari. Ndërsa këto të tjerë e kanë kuptuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam çashtu bukfali që i ka thonë pa mos e komentu. Edhe kur kanë ardhur këto shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi i ka pëlqyer tudi mendimet. E ka pëlqyer edhe mendimin atë në çka janë falën, po e ka pëlqyer edhe mendimin e këtyre që janë falën. Ashtu që shpesh herë fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në vete kanë një mucize, të cilën mucize dietort e komentojnë me fjalën Jawamiul Kelim. Fjala Jawamiul Kelim, çka do të thon kur pak laf ka, ndërsa shumë kuptime nxjerrën pe asajta. E fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë të tilla që pak laf ka, a shumë kuptime nxjerrën, ashtu që shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë kanë kompetent për me i kuptuar më mirë ti fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se kanë jetuar në kohën e tina edhe e kanë kuptuar gjuhën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E pastaj disa që kanë ardhur mas gjeneratës shokëve pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë dashur edhe këto me hije, do thot në këtë komentim, duke mos e pasën do thot atë njohje apo atë që shumë thonë kuptim sikur shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që e kanë pasur. E kur dikush nuk e ka çat përgatitje, normal që edhe gabimet e tinve do thot janë shumë më të mëdha edhe shumë më të rrezikshme. Dietarët islam të cilët zgjodhën rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe shokëve të tij në të ardhmen venduan baza me të cilat do të shpjegojnë meselat të cilat ishin prezent gjatë kohës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe meselet e reja të cilat u paraqiten më vonë. Tash, çka do të thon me këtë fjalë? Se Muharremi dje e përmendi një fjalë që mu begenis shumë kur e boni hapjen e seminarit inshallah dhul jalal e shpërblen do thot për këtë aktivitet e për këtë punë, tha derset tona kanë më kon tha pak akademike. Çka do të thon akademike, se janë disa fjalë të cilat shpeshherë në xhami ti qef mi shpjegu po s'ki kohë me shpjegu. Edhe ndoshta mundosh me shpjegu po sa kanë me kuptu xhamati, ajo është një pikë pyetje. Ashtu që ki ders është pak më akademik edhe lip do thot çka një njohje pak më të madhe prej neve. Muslimat në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk i kanë emërtu veten me kur gjo. As nuk i kanë thonë që jam selefi, as që jam hanefi, as që jam ku e di se çka, por këto emrat e mëvojshëm çka janë paraqit. Por çka? Do thot veten e kanë emërtu si musliman. Por masanena, do thot, masi ka kapërcin një 100 vjet mas vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam shumica më veç kanë vdekë, se sahabi i fundit që ka vdekë është viti 103 sipas hijretit, apo këton çka përmendet na për qitope, do thotë më veç gjenerata çka e kanë pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam kanë përfunduar. E çta këto çerçka kanë ardhur, disa
të cilët janë mundue me majtë rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe shokëve tina, kanë thonë ka dalë. Na nëse dojna me folë për dinin islam, atëre kina me vnu disa baza. Edhe që ata njerës të cilët dhe thot, i kanë vnu baza për me folë për dinin islam, të cilat baza mbështeten në Kur'an, në sunet, edhe në traditën e shokët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që tinve njerëzve ju thohët njerëz të ehli sunetit. Për shka? Për atë arsye se këto, do thot, kur dojnë me folë për dinin e Allahut, folin me argument. Do thot, nuk folin prej mendjes vete, as prej epshit vet, as prej traditës vete, por folin, çka? Qashtu sukur shka ka folë Allahu edhe pejgamberi, edhe qashtu që kanë kuptue shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, apo qashtu që shakon e njoftme në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për atë arsye, pra, 100 vjet mas vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sidomos 200 vjetorin, janë paraqitën dhe thot edhe medhebet matë moja, të cilat vëvesh mosot janë prezent. Janë paraqitën mendimet e besimit apo ton të cilat më veç janë prezent. Edhe shumë gjona do thot që 200 vjetorin edhe janë shkruajtur më. Jo veç mi mojt përmendsh, po ja ka nisur edhe me shkruajtur nëpër qitape. E për atë arsye do thot njerëzit kur janë ul me polemizue, mas pare kanë thonë ti polemikën me çka e bën? Ka thonë po unë polemikën e baj me fjalët e Allahut, e baj me fjalët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe e baj me çka? E baj do thot me ixhmojnë çka bën kohën e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. E në këto punë, disa e kanë përdorë analogjin apo kjasin. Ama që të tre baza kryesore, janë dhe thot baza të kujna të ehli sunetit. A e kemi qartë. Ashtu që nëse bisedon, thojna për shemë me Hanefit, të cilët mua veç në vitin të edhe, ka lidë për shemë dhe Ebu Hanifja, e në 100 vjetorë dhe thot a zhvillu, që shiki ti principet të tua, unë e principin të me kam më pështetë në fjallë të Allahut, fjallë të pejgamberit edhe i gjvajnë e sahabeve. E taman, me ti mujna me folëm. Po ti që shiki principin ti maliki, po edhe unë e kam principin që me folë me fjallë të Allahut, fjallë të pejgamberit edhe me koncenzusin e sahabeve. Po ti shafi që shiki që shto, e masenena edhe hambelit edhe kështo me radhë. Dhe thot në atë aspektin e fikut, po po ashtu edhe në aspektin e besimit, dhe thot çka dietarët islam janë mundu që kur të folin, do thot për çështjet, me folën me fjalët e Allahut, fjalët e pejgamberit edhe fjalët e shokut të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nëse i mormi, do thot mi analizu sot apo këton dinin ton, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, haxhin e lamtumirës çka ka thon? Pi u lan ka thon juve në një fushë të pastër në të cilin nuk mundet kurkush më bë humbje, do thot kurkush nuk mundet me u hupën. Ashtu që 95% apo këto 95% e meseleve dinit ton janë kanë do të thotë përfunduar në shekullin e parë. 5% meseleve në krahasim me dinin, masanej do të thotë nevoja që janë paraqitë të muslimanët që muslimanët kanë dhënë fetva. A e kemi qarë, dësa 95% i dinit a koni kompletum që ta shka na sot e shofme qysh në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe në kohën e sahabeve. Për atë arsye do thotë dietarët islamë kanë pa apo thonë që çaj i cili del prej mendimit të sahabeve do thotë ka deviju, pse se do thotë ixhmoj më veç hamledh në kohën e sahabeve për këtë meselë të cilat do thotë muslimanët i kanë. Prej bazave do thotë çka koka? Koka mbështetja në librin e Allahut Dhul Xhelal. Pastaj mbështetja në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pastaj mbështetja në ixhmojin e sahabeve apo konsenzusin e tyre. Ata të cilët u mbështeten mbi këta tre baza e emërtuan vetin me ehli sunne wal jamaa. A e kemi qartë? Do thotë se cili njeri po marr parasysh kur jeton, a jeton në shekullin e dytë, a të tretin, a të shtatin, a të katërmbëdhjetin, që shin aty jetu na, nëse ti mendimet e tua i thur në fjalët e Allahut, fjalët e pejgamberit, në fjalët e sahabeve, je ehli sunne. Po nëse ti mendimet e tua i fut në andra të cilat i ke pa, apo në epshin tan, apo në kujdi çka, çka veç keni mi pa, do thot këto ditë mendimet lloj-llojshme të cilat do thot janë te grupacionet, atëherë mo këtina nuk i thot ehli sunne, po këtina i thot filan sekti ose filan mendimi ose filan sufizmi ose filan kujdi çka. Ndërsa ata të cilët dojnë me pasu
rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam duhet me umbështetën në këto tre gjana, edhe nuk mundet me folën pi mendjes vete, po duhet do thot me pas një bazë me të cilën do thot ai mbështetet apo e ka mendimin e vet. Që do të thot se ehli suneti dhe xhamati janë ata të cilët për punë të besimit të tyre dhe për punë të fikut të tyre mbështetin mbi fjalët e Allahut, fjalët e pejgamberit dhe fjalët e shokëve të tij, duke zbatuar fjalët e Allahut të cilat i ka premtuar në surën Ali Imran, ajeti numër 31 ku thot: "Thuaj, nëse e doni Allahun, më ndiqni mua, do t'ju don Allahu." Kul in kuntum tuhibbun Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Allahu dhul jalal çështu ka thon. Thuaj, nëse e doni Allahun, atëherë e keni për qëllim, e keni do thot obligueshme çka me ndjekën Resulullahin sallallahu alaihi wasallam. E çaj çka e don Allahun, e ndjek pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, edhe e ndjek do thot sunetin e khulefai rashidinve, të cilët do thot janë kanë mas kohës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Por megjithatë, ehli suneti edhe pse për vete mori këto baza argumentimit të meseleve të tyre, ata janë shumë të matur ndaj atyre të cilët nuk e ndajnë të njëjtin mendim me ta, duke u munduar që grupacioneve tjera t'u shpjegojnë hakun dhe mos t'i fyjnë dhe nënçmojnë. A kemi qartë? Çka është shumë e rëndësishme, vëllezër. Edhe një herë po e lexoj. Edhe mujni me nënvizu këta si regula, pëtën të faqe e dytë. Por me gjitha ta, ehli suneti, edhe pse për vete mori këto baza të argumentit të meseleve të tyre, ata janë shumë të matur ndaj atyre të cilët nuk endajnë të njëjtin mendim me ta, duke u munduar që grupacioneve tjera t'u jaspjegojnë hakun, duke mos i fyrë dhe nënçmurë. A u kuptu? Dhe thot ti hakin e dinë, edhe je 1.000.000% se çka punë çështoa se Allah e ka shpjeguar në Kur'an. Edhe je 2.000.000% i sigurt se çka puna çështoa se hadithi pe Allahu alejhi wasallam as çështoa. Edhe je 3.000.000% i sigurt pse se këç sahabe çështoa kanë bën. Ama dikush ka çetër mendim. Edhe kur dikush tjetër e ka një çetër mendim, ti çka dush me bë? A dush me shku me shata? Ja. Por dush me u mundu me ja shpjegu atina. Dhe thot atë mendimin ta. Më kujtohet si sot, patar njëherë Shehu Themini, rahmetullahi alej, në Universitetin Islamik. Edhe në Universitetin Islamik kishtë ati, dhe thot, në zonësa prej 130 shteteve dunjojës. Edhe se cilin venin e vetë ka probleme, a pëton me qëto grupacione për të cilat na sot po folbi. Edhe u që njëni pi në zonësave, që shme thonë me entuziazëm të madhë shumë, a pëton edhe janisi me folë, Shehi shka i tha, tha, ndëgjo, tha, Birjem, e jotja ashtë me spjegu hakun, jo me kalzu delaletin e tinëve. A kemi qartë? E jotja ashtë me spjegu hakun, a jo me kalzu delaletin e tinëve. E qëtu na e bojnë agabimin matë madhë? Kur folmi, dhe thot, për grupacione tjera, qka javë kalzojna, dhe thot, mendimet e tinëve. Aja ka mendimin e vetë për veti. Ti qka, ti dhe thot, dush me kalzu e mendimin tanë, edhe qëndrimin e islamit. E kur e kalzon ti mendimin tanë dhe qëndrimin e islamit, kjo është njësoj, sikur ai bedevia, apo ai katonari kur ka orë në gjamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe ka urinu. Ha? Edhe janë qukë shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka dasht mikëcuja atina me mytën. Pse? Se në qysh në gjamin e të nëve, po urinon. Ndërsa pejgamberit sallallahu alaihi wasallam shkaj tha, lene, mëse prekni, apëton. Edhe e lanë, masi e kryti e rifi nevojen, pejgamberit e thiri. I tha, këto janë shtëpita Allahut. Janë të marume për bufalën të. Nuk janë të marume për me kry nevoj. A e kemi qartë. Ndërsa e shëroj këtë smundje me qka? Me një kofë uj. Tha, shkoni me një kofë uj, edhe qëtë dhe taj veni. Urina është pak, uj janë shumë, edhe uj e pasëran. A e kemi qartë. Qështu janë edhe meselet. Shka njerëzit dhe tëtë i bojnë. Sukur ki bedevija shka i bojnë i urinën. Edhe kur dikush fol dani mesele e cila nuk është e mbështet në fjalët e Allahut, në fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është si një urinë, ndërsa ajo pastrohet me çka? Me hakun tan, të cilën e ki përpara veti, jo një kofe, po deti, të cilin Allahu dhul xhelal ta ka dhënë Kur'anin, ka dhënë Sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E ti pra, dushmukon çaj, i cili
kundërshtarit tan, kimi ja kallzu fjalët e Allahut, fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duke mos e nënçmu, edhe duke mos e fyr ata. E nëse arrin do thotë çet mesel, atëherë do thotë që arrit te çajo çka e kanë si parim, do thotë kush shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe e ehli sunneti. Prej bazave të ehli sunnetit dhe xhamatit në meselet e ihtilafit është që ta arsyetojnë njëri tjetrin nëse është meselja në të cilën ka mundësi për ihtilaf, ashtu që nuk e urrejnë njëri tjetrin edhe as që bëjnë armiqësi. A e kemi qartë? Tash kemi hije diçka tjetër me shpjegu. Dhe thotë kjo rregulla e parë ishte kur ti të bësh apo të folsh me dikan çka nuk mendon si ti. Ama kur ki të bësh me dikan i cili mendon si ti, atëherë do thotë dush munal edhe me arsyetue mendimin e tina. Për shembull vjen një vëllai joti edhe e din se ai është musliman. E di se ai mbështetet në fjalët e Allahut, edhe në fjalët e pejgamberit, edhe në nismajin e sahabeve. Do thotë mjetet për të matë gjonat i kini të njëjta. E ki ti të njëjtin kanar, edhe ai ka të njëjtin kanar. Ti e ki të njëjtin teg, edhe ai ka të njëjtin teg. Do thotë nisoj keni tegat edhe nisoj keni kanart. E kur dikush i ka nisoj tegat edhe nisoj kanart, edhe killet dalin barabar. Ama kur nuk i ki tegat nisoj, atëre killet livrit. Dikun e shkojnë ma shumë, dikun e shkojnë ma pak. E kemi qartë. E qysh mundet mu bo kjo? Kjo mundet mu bo, su kur shka e spjegum, do thotë meselen, në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Shokt pejgamberit. Njëjtën fjalë kanë dëgjuar pi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dy mendime, të cilat dy mendime i ka pëlqyer pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për shembull, e kuprosin një mesele veç, edhe pse meselet janë të shumta, në meselen abdestit për atë njeri që ka ngrën mishin e devës, a keni nguhe se qaj shka hanë mish devë ju prishit abdestit? Si mesele, e keni ndëgju. Dhe thot, kjo mesele, ma te përmi, sot për shembull praktikohet e meseli me dhebit hambeli. Ama hanefit për shembull nuk e kanë këtë mendim. E tash, ju hambeli, pse ju prishit abdestit? A, ju prishit abdesi se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur akon në një neje, pas ka thonë ati, kush ka hongër mish deve, let merë abdes. E pse, kështu, për atërësye se mishi i deve se prish abdesin, për atërësye ka urnu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me morën abdes. Taman, dhe thotë këto, nuk pufolin diçka, jashta Kuranit edhe jashta sunetit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe si meselit, dhe thotë, ashtë taman, kjo punë. Por ju pse nuk pe praktikoni këtë punë? Po Allah na nuk pe praktikojna për atë arsye se na mas kësaj pune kena pasnet me një filan me xhlisin në të cilin me xhlis e kena pa na pejgamberin al-Islam të hongër mish deve dhe nuk mor abdes hiç. Çka do të thonë? Kjo do të thonë se ndoshta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ko ka tërhek mbi çatina mendimit të parë të cilin e ka thonë para një kohë. Kjo është një api komentimi. Po çetra api komentimi çka është? Shpeshherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pas qef që dikujna mi qelë udhë duke mos e morë vesh, apo këton gabimin se në mesin e kujna ashtë. A e kemi qartë. Si për shemë kur kanë ardhë në disa njerëz të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Tre veta kanë ardhë. Edhe njëri ka thonë une nuk flenë gjithë natën. A e qitri ka thonë nuk martohën. A e qitri ka thonë une agjeroj ta në kohën. E masene pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ato i ka qërtue në mesin e vetë. Ama masene ka dalë edhe ju ka thonë poplit duke mos e morë vesh poplit se kush janë këto. A e kemi qartë. Çka ka thonë? Ka thonë, ma balu akwamin, je kulu në këdha o këdha. Çka puna me do njerëz të cilët po thonë qështu e qështu. Ama kush janë ato njerëz? Nuk i dina. A e kemi qartë. Dhe thotë, sahabët nuk pe din. Ama kur ka nërë këto tre vetat e pejgamberi, ai veç i ka këshilue, ama se nena ka dashtë me këshilu këtë gjematin që mos i bo ato gabimet të njëta të cilët dhe thotë për i bojnë këta. E disa dhe thotë, që që kanë komentu këta? Ka thonë, në mesin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur kanë hongë mishdeve, dhe një kush ndoshta e pas ka prishën abdestin. Ama nuk e ka ditë ai se qysh prishët abdesti. Ha? Se edhe një gaz i vogël me dalë pi njeriut, dhe thotë prishët abdesti. E tash, mi thonë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në grup të atinëve njerëzë, oti, filan, ti shka e prishë, dhe thotë ambientin, që u merë abdest se nuk i abdest, ashtë pak ranë për njeriun. E atëherë, ka dosh pejgamberit,